Një ankete e qendrës shqiptare kundër trafikut të qenieve njerëzore në më shumë se një persona këtë vit në të gjithë vendin gjeti se 77% e tyre mendojnë se situata politike në vend është më e keqe dhe ky përkeqësim është një shtysë sipas tyre për emigracion. Rezultatet e anketës treguan se 48.7% e shqiptarëve mendojnë se politika ka bërë një punë shumë të keqe, 28.51% mendojnë se kanë bërë punë të keqe, vetëm 3.8% mendojnë se Shqipëria ka bërë një punë të mirë. Këtë e thonë dhe qytetarët e Elbasanit e intervistuar nga televizioni Skampa. Ata ndër të tjerë ashtojnë fakti se mungesa e zbatimit të ligjit, nivelet e larta të korrupsionit dhe politikë bërë e pëkeqe janë faktorët kryesorë duke ndikuar në gjendjen aktuale të drejtësisë. Gjatë intervistave u theksua se vetëm njerëzit e varfër u dënuan nga sistemi i drejtësisë. Po politika e sjellën, po të kesh politikan të mirë. Si duhet veprohet? Si duhet veprohet? Kenë marrëshje njëri me tjetrin dhe të bëjnë ato këto të Evropa. Tu është mos krijimi i punës në ikën e shtetit. Po politika është kryesorja. Ekonomia ka rënë për tokë, kur çfarë ekonomia? Por pse vjen kjo? Po pse vjen sepse nuk vjet dorë në buzinë në ekonomi. Vjerë për gjëra të tjera, ne si dimë aq me thellësi. Ti se njerëzit po s'po kanë bukë të hanë. E na ajo, punës s'ka. Që shtyn drejt emigrimit. Po këto janë se duan të ikin mira më mirë. Vetëm këto ma mendja mua. Politika dhe politika i shtyn që të ikin ata, dhe ata ikin për një mirëqenie më të mirë se ashtu se. Shqipëria këto mundsi? Po, Shqipëria sot për sot si afronda, se për t'i afronda jo, do ishin barës me ata dhe rogat do ishin më të mlaja. Dhe... Të shkënjuar nga ambienti rënduar politik dhe ekonomik, Shqiptarët po i drejtohen emigracionit, thuhet në studim. Njerëzit thanë se ishte vështirë të gjesh një punë, për shkak të nepotizmit, korupcionit dhe burokracisë. Blerja e një pune është një fenomen që është përhapur në zonat urbane dhe rurale.